del padrón, piquititas. E papà si dite scappasse per schiavura. Antonio, a ve e a inzihet per schiavizzarmit. Ma u ljuda, Giuse? Nuk u ljuda, pa u mërzita. Pas mi den pik ditës shkon për drumi bjen vorit për skej, pa pas hyqë dërë. Që shë aja njëse prapa? Po nuk po nga njëse. Të mojmë për ditë që vesa. Po, po nga një, e po i fut një veshtë një lesh. Me ankime nuk bojmë asë një pun të hajre. Me ankime jo, po me punë. Duhet me dojnë mja një lullt bollit. Atëherë është e nona ati se që shkrumohet zemra. E këtë mua vetë? Jo. Diri sa të mshilën sytë. E të mshilët goja nuk e lo. Ma kanë shkrumu zemrën. Asë me do plumin boll. Pse nuk del me amarë haku në djallit? Apo për të me marruna? Dilësët, ka përcin ka dira. Atër lejmëro qikën, ajo është e re, nuk e muajnë burgas një vjetë.